po më visa, me taku me të lau. Pa jami, si që... Do të me marë vesh gjithë Shqipëria me taku të. Pa pëse i s'ma dhe unë gjerat me zysh pëse. Nese të keshë zysha. Më thuaj që hal i kishe. Kam i hal shumë të ma. Më thuaj se do të një marë. Du me mësu Instagram. Më thuaj që hal i kishe me zysh. Ti pas ke hal qefi. Unë bërë me rakë, thash që hal i ka zysha. Ja, ja, kjo është super hal. Nga shtu, o? Di që bon atje? Ha. A ty ke cepi, Instagramit, shtypa suratin tem. Aha. E në shtypa në një yes, yes, e në post, e në u fliqa. Qa postove, Mizysha? Foto në centro shpis. U thash qa postove, Mizysha, po centro, centro, s'ka gjemu se centro, e, Mizysha, të tjerë qa s'kam postu. Po, po, centro, centro, po, a ty ke cepi fotos. Kishtë dalë gimi im, i ullë të ki, ke divani, me pen e vrekë. Më kanë talë gjithë në zonësit, për zotin. Se të ndjekin zonësit, atë gjithë? Qeqa, viso, unë për në zonësit e hapa Instagrami. Qa së ty? Po, ti përgjoj, ku janë, ku së janë, qa bojnë, pëse janë qipa, mësim. Zysha me skema, zysha me skema. Me thëmë drejtën, qa kam shtyp, se gjysë ma më kanë hikë. Po nuk e shtyp që jam i zysh, nuk e shtyp gjemi, po tjesht kanë bo blok, e kanë kap filmin edhe t'kanë bër blok. Ka që... Shëshe! Po pa tjetër... Horat! Po me... Ha, e si bota që me pa unë prapa ta? Jo, për... Po nuk... Ti nuk bëndo gjë. Maksimumi që mund bësh, kur do t'a përgjosh në njëri, hap një Instagram falso, këshu, një adres falso, edhe filloni përgjoni, bën kështu follow nga e para. Aha! Kështu ndodhë, po themë, jo se e kanë bër unë, po që në përgjësi kështu ndodhë. Dole dhe të i skotha. Po jo, Zysha, jo. Nese, nese, s'ka përble. Hajta, ma hapi, haj, haj. Oke, ja se po të hapi një tani. Si qa vendos emrin? Zogë za njomë. Nuk a i gjete këtë zogë za njomë. A më qakini, shumë ka thirë gimi kur isha ere. Ma shumë shifë kësu të një ti që në. Se nuk kam linde fishtme. Mirë, mirë po, dëgjo, këto emra nuk e se shkojnë në tonë, tani, nuk shkojnë. Nuk i përgjel, ama gjeni unë një. Unë sugjeroj që ta shkruaj hot... Mama! Po si hot mama, mi zyshe. Po përsema? Po janë adoleshenta ta mu, po të pak të në të vej girl. Mirë, shumë mirë, hot girl. Hot girl. Që që harova unë që janë hala me buzë me qumësh ata. Ja e bëra. E në follow gjithë, ha? Po, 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 ja po i qoj dhe gjithë follow. I bëra, i bëra. I bëra, Zysha, po tani kujdes, ha? Pa, pa. Kujdes tani se po të kuptuam prap. Pa, pa, ja, ja, balma. A, ma, Zyshe. Unë mytën të rejt, vdi gjyshe njoni, vdi gjyshe atë tjetëri. Katre herti vdek gjyshet. Harrojnë që që kanë gënyë. Morë veshun, gjyshet të tyne, kishim vdek që ku ishim me piperon. Pa, gjë. Ajde, Zysha, ajde se këshu kemi bërë gjithë ashi. Këshu kemi bërë gjithë. Ashtu, ty të morën vesh, ma. Ty gjitha i paske bati. Një, gjë këto. Tani kam edhe një gjë. Mi bëj follow gjithë kolegët, se du me u apa i qik burrat. Po me burrat e kolegëve që kemë, Zysha. A këtë, kërëzitet. Pse, që të kej që ka, ha? Ashtu, e? Pa. Po mi zoti ta shtoft kuriozitetin, inshallah do të është e mandi. Ja si i bëjun tani. Inshallah se dipse, sa jo zana, ta benim, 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 a thu se ka të kolum të rëmë nga qilje, pa du me e pa benin e zana, si që. Oje, shikoje. Që që, që beni, pa dhom, o, njësa, kënë që ka i beni, o, që këna që, i ka të që, e, që të, e, sekret, ha? Jo, jo, së tregoj gjohë. Se ti qita orli që të tua kur ke qitë zonës. Pa, jo, pa, jo. Kur pene vreje këtë tuneshin majtës djathas. Amon, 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 i të e kyqa, pus jam, pus, pus jam.